Përshëndetje miq të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe këtë shtunë. Sot do të flasim për hapësirat publike në kryeqytet, menaxhimin e tyre dhe do të kuptojmë se sa dhe si do të shtohen hapësirat gjelbruese në kryeqytet. Kemi përgatitur kronika të tjera si dhe kemi rubrikën Eci nëpër Prishtinë. Lodrat e fëmijëve në lagjet e kryeqytetit vazhdimisht po prishen. Prindërit e tyre ankohen se s'po mund t'i dërgojnë të vegjlit më në parë, ndërsa ndërmarrja publike banesore premton se do t'i rregulloj së shpejti. Fidanët e mbjellur në lagjet Dardania Ulpiana janë tharë. Ekspertët thonë se nuk është dashur të mbillen në ato zona sepse ai lloj nuk përshtatet në tokë. Komuna do t'i ndrojë me të tjerë. Në Qershor pritet të hapen lokalet e rinovuara në qendrën e zejtarve në lagjen e Muhaxherve, sipas ndërmarrjes publike banesore. Çmimet e shfrytëzimit të lokalit do të jenë të njëjta. Zejtarët ankohen se kanë humbur shumë për shkak të zgjatjes së punimeve. Këtë edicion e nisim me një kronikë e cila mësojmë se si u bë që lodrat e fëmijëve në lagje të ndryshme të kryeqytetit të dëmtohen dhe përse po merr kaq shumë kohë që ato të rregullohen. Nuk ka shumë vite që është ndërtuar kjo park këtu në bregun e diellit në kryeqytet, mirë po dëmtimet që i ka marr janë të mëdha sikur të ishte ndërtuar ndër vite, sepse këtu mungon ndriçimi, ndërkaq edhe lodrat të cilat janë për fëmijë janë shumica prej tyre të prishura. Shumica prej banorëve që nuk duan të flasin para kamerës, thanë që prishjet kryesisht kanë ndodhur gjatë natës. Edhe atë, nga të rriturit e jo nga adoleshentët ose fëmijët. Lodrat e shkatruara po i shqetësojnë prindrit e fëmijëve të lagjes bregu i diellit. E lodrat e shkullura janë të hedhura gjithandej rreth parkut. Vëllo e bolë në shqetëso kjo për mund, neve në shqetëson shumë më të mua se o dëmtu shpesh, kush e kam dëmtu nuk e divis, o dëmtu si shpesh, edhe so kush kush të vejmë në rëndësi, asko drita, asko, a përporo mëshke plëtë, mi tash e tutje se di. Madje kërkuat intervenim sa më shpejt sepse gjendja vetëm sa po rëndohet. Jo, tybe nuk kanë rregull, duhet me intervenu më herë me kota që e kanë për detyrë, po nuk e di se nëse kanë rregull hiç, se po lutem mia shumë keq, keq më holla çoj, keq mia ty shumë holla lutem çtu. Po. Ose nevojshëm më, masë nevojshëm. Po në këtë lagje është edhe tjetri park i lodrave i dëmtuar. Edhe në parqet e lodrave të tjerë në kryeqytet gjendja është jo e mirë. Në rrugën Abedin Rejxha, lodrat janë këputur. E në atë të mshirit, bari është rritur shumë sa që fëmijet s'po mund t'i përdorin lodrat më. Regullimin e këtyre lodrave e ka marrë përsi për ndërmarja publike banesore. Ata do të ndërhynë së shpejti. Ne kemi pasur me drejtërinë e parqeve deri në fund vitit kaluar kontratë. Mas ne tash është ndru struktura e qeverisë në Prishtinë dhe jemi tash diskutime si për kontraktimin e ri. Më në që kjo periudh, që kjo hendek ka prodhu që të gjendje në këndë të lojrave të fëmijëve, besoj që shumë shpejt do të kemi kontratë të re për mirëmbajtje në rregull të parqeve. Pireva gjithashtu tha se sa herë që do të prishin ato përsëri do të sanohen dhe gjendje të tillë më nuk do të ketë. Lodrat e fëmijëve në parqe kanë çmime të ndryshme, më e lira kushton 200 euro. Miq të dashur, tani unë ju ftoj të ndiqni rubrikën Eci nëpër Prishtinë. Punëtorët e kompanisë Ushqyesit Rajonal Prishtina do të zhbllokojnë këtu një puset e cila është bllokuar dhe qytetarët e kanë njoftuar këtë kompani. Në fakt është kjo tema të cilën ne do ta diskutojmë sot në rubrikën Eci nëpër Prishtinë me Valmir Morina, i cili është teknik në ndërmarrjen publike regjionale Ushqyesi Prishtina. Për momentin
gjindemi në rrugën Isa Kastrati, e cila ka pasur një blokim të rrjetit të sistemit të kanalizimit. Kemi ardhë për me intervenu për me vo deblokimin e këti rrjetit të kanalizimit. Me qka zakonisht blokohen, sikur këtu që është tani? Sikur këtu, rasti konkret, që blokohen janë shumicën e rasteve palomat e lagura, për mirë për në këtë rast kemi edhe një problem tjetër e cila gjendet pjesën mrapa neve që po bisedojna, që është kambeti hapur rrjeti sistemit të ujrave fekal, edhe në momentin që kemi të rejshora atmosferike e fut gjithë zalin, ose mbetjet që në atë pjesë i fut në sistemin e kanalizimit, po ashtu kjo sistem është i kombinuar për arsye se në këtë pjesë me herët nuk ka pas sistem atmosferik dhe të gjitha kujmbledhësat e atmosferikut janë të futur në sistemin fekal që na shkakton probleme shumë të mbaja. Ne si kompani rajonale Ujësjellës i Prishtina jemi përgjegjës vetëm për sistemin e pjesës fekal. Gabimet janë që sistemi atmosferik me sistemi fekal nuk guxon asesi të bëhet i kombinuar për arsye se i kemi ditët e fundit të cilat kemi rreshje të mëdha atmosferike në ato momente i gjithë uji që është atmosferik mu fut në sistemin fekal krijon pamundësi të bartjes së ujit edhe arsyeja tjetër është që hudhja e mbeturinave, gjesëndëve të ngurta, të lëngta, palomave të lagura po ashtu. Në momentin që është i përzier sistemi fekal me atmosferik, i gjithë mbeturinat që janë në rrugë futen në sistemin që bëjnë blokimin edhe për shkak këty në arsyeve që kemi gjithë këto mbyllje të sistemit të rrjetit të fekal. Gjendemi në Kolovic, në rrugën Azembejta, rrugë dytësore që kryqëzohet në rrugën Haxhizeka, që u konë një blokim i sistemit atmosferik për arsye që të gjithë kujmbledhësit janë të mbyllur dhe nuk ka mundësi që të përballoj sistemi i fekalit gjithat ardhjet të rrejshoveve atmosferike. Që i bjen? Komuna duhet me ishbloku këto të që i bjen këto, që i bjen që sistemi i rrjetit atmosferik është në mirëmbajtje të komunës së Prishtinës. Ne si Ujësjellës nuk e kemi obligim për me bu zhbllokimin edhe pastrimin e rrjetit të sistemit atmosferik. Ne si Ujësjellës kemi për detyrë të bëjmë vetëm deblokimin e sistemit fekal, që po ngarkohet te i mase për arsye që sistemi atmosferik nuk është duke funksionu, për arsye që i patë edhe ju vetë, që janë të mbushur të gjithë i mbledhësit me mbeturina pa pastrim. Pusetat kemi rastet të ndryshme të blokimeve, mas shumë të janë ato lagje në të cilat me herët kanë qenë shtëpi banimi të vogla, tash janë bërë ndërtesa kolektive të banimit dhe në shumicën e rasteve në ato pjesë nuk ka pas sistem të rrjetit atmosferik edhe me ndërtimin e ndërtesave kolektive i gjithë sistemi atmosferik këto është futur në fekal që na shkakton edhe neve shumë probleme për mirëmbajtjen e sistemit fekal. Rrjeti kanalizimit është në funksion thuaj se shumë të mirë me krahasu me vjetërsinë e gypave në të cilën janë të vendosur viteve shumë të hershme. Shembull, pe marrëm një konkret një rast në rrugën Muarrem Fejzat, në gjitha rrugët dytësore të Muarrem Fejzës kanë qenë shtëpi banimi individuale, tash janë bërë ndërtesa kolektive, ndërsa rrjeti i sistemit atmosferik dhe fekal nuk është ndruar fare, mirë po kam bërë ai ekzistuesi i cili ka funksionu për shtëpia private. Ne si Ujësjellës kemi për obligim me bë deblokimin e rrjetit të sistemit të kanalizimit në momentin që ai rrjet është në rregull. I bëjmë disa sanime të vogla për arsye që kemi vende të caktuara shumë shpesh probleme, por mos më shku njëjtin rast çdo herë për deblokim, i bëjmë do intervenime shumë të vogla. Mirë, po për shtrimin e rrjetit, në përgjithësi, rrjet të ri
të sistemit fekal edhe atmosferik i takon komunës së Prishtinës. Në shumicën e vendeve nuk ka ndodhur, ka ndodhur që kanë bërë rjet të ri, po janë shumë pjesë që kanë nevojë për shtrim të rjetit të ri të sistemit atmosferik, për arsye që mos marr deri te bllokimi i fekalit që është i përzier në shumë raste që nuk lejohet asasi. Mes kronikës në vazhdim do të mësojmë se si u bë që fidanet e mbjella në kryeqytet në disa lagje të Prishtinës të thahen. E kanë nga mos mirëmbajtja e duhur apo çfarë po ndodh me to? Këta drunjë dekorativ në lagjën Dardania janë mbjell tash 3 vite. Por këta fidan nuk u gjallëruan asnjëherë, as që dhan pamje të mirë në lagje. U mbollën por u than. Një i gjendje në kanë edhe disa fidan të tjirë në rrugën magistrale Prishtin Fushkosov. As këta drunjë dekorativ nuk vegetuan kur, vetëm sa për të zënë një vend. Pavarësisht uitjes dhe kujdesit që kam pasur, gjelbrim nga ta nuk u bë. Fidanët mund të thohen për shumë arsye e këtë e tregon edhe Mehdi Bresila, njohës i këtyre çështjeve. Mas pore e drunë duhet jesë i fresë, duhet të ketë sistemi rënjohë shumë të shëndetshëm, trupin duhet të ketë shumë të shëndetshëm, edhe faktorit tjetër shumë e rëndësi është tyuka, bazamenti që fara është. Se në për qytet është punu shumë rrugve, ndërtesat, kejt. Edhe tash mund duhet që një dhej, është i gjekun, prej asoj si përfaqe, është i qitin i dhej tjetër, është vetëm substrati tukës, nuk është tuk punungse, por substrati sajnë, është profilit mund me ko profilit B ose C, këtë bazament mund me konë, edhe aje tuk nuk i përgjigjet. Mund me pas mineralit pa dëshirushme për bim, koncentrim shumë i madhe aty një mineralit mund me konë, edhe aje është pënges e zhvillimi tyne. Bresila thot se drunjët dekorativ duhet të trajtohen me kujdes të veçantë. Në mënyrë që fidanët të vegetojnë, Bresila jep një propozim si të veprohet. Duhet analizohet gjendja e fidanit që është mjell, fidanit i ri, trupi i ri i drunjët që është mjell. Nëse ka lënë testin e fidan, ose nëse një mjell dy fidanit, njëni është bon edhe tjetëri nuk është kultivu, atëhere problemi nuk është të fidanit, problemi është të tuka. Si dhe me thonë, u bo me një pozicion tjetër, me një dhej tjetër, është bo fidoni, atër do pozicion është të tjuka. Kompanija që e ka morë, përmi mjela të fidoni, dohet të analizaj dhej në qëfar dhejnë ka. Dohet të bëjë analizat kimike tina, edhe pedologike, me po, a është substrat, a është dhej, a është profil A i tjukës, se nëse është profil A, do më zdo, pa morë parësvi qëfar tjukës, do më zdo ka më bo droni, ka më zhvillu. Drejtoresha e parqeve Donika Qeta tha për emisionin Ju Flet Prishtina se fidanët e tharë do të largohen dhe në vend të tyre, do të mbilen të tjerë të cilët i përshtaten tokës. Ata që janë mbjell aktualisht, si pasaj nuk janë mbjell nga hortikultura, por nga organizatat të ndryshme të cilat fidanët i kanë mbjell në vend të papërshtatshëm për llojin e tyre. Të nderuar miq, sot në studio do të flasim për menaxhimin e hapësirave publike, sidomos ato të gjelbra në kryeqytet. Dhe për diskutuar, për këtë kam të ftuar dy mysafirë. Është drejtoresha e parqeve në komunën e Prishtinës, zotnja Donika Qeta. Përshëndetje dhe mirëseerdhe në studio. Po ashtu, në studio kam të ftuar kryeshefin ekzekutiv të ndërmarrjes publike hortikultura, zotri Isak Rakovica. Përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje, mirë se gjej. Zotri Rakovica, po e nisim me ju, me qënë se ju besoj u ka ra më shumë në teren dhe e besoj që mund nga të regoni taman situatën se cila është aktualisht. Këtë jave nisim me një ngjarje tragjike ku një i ri humbi jetën për shkak që një pemë plep u rrëzua dhe
do të thot, i shkaktoj vdekjen të riut. Unë kam biseduar gjatë javës me juve dhe kam pasë ishte interesant kjo pem, do më thonë, rënjët i kishte interesant krejt të dopta ose pa të fare. A mund është me na tregu si u bë që ndodhi ky rast tragjik, apo të tila pem ka në kryeqytet dhe ashtu mund të përfundojnë për shkak të rënjëve të dopta që i kanë. Cila është arsyeja, si ndodhi gjithçka? Ndërmarrja hortikultura është një ndërmarrje 100% e komunës Prishtinës dhe punët e saj janë ditore me një planifikim të qartë nga drejtoria e parqeve dhe kjo ndërmarrje përpos planit biznesit i cili plan aplikohet çdo ditë në teren. Ne kryjmë edhe punë rutinore që vinë me vendim apo me informohet nga Komune e Prishtinës edhe këto ditë si rezultatit të reshërave atmosferike të larta dhe erërave të forta kemi pas punë shtesë dhe këto punë po thuj se ka ndodhe viteve të përmeparme kur realisht gjatë mbrëmjes apo diteve apo vikend apo festave por hortikultura që doheri është përgjith kërkesave të komunës dhe kemi dalë në teren dhe kemi marë masat të cilat është dashtë me marë largimin e drojnjeve, apo shkurreve, apo në rastet e veçanta, me një planifikim të qartë nga drejtoria parqeve, komisioneve profesionale të kësoj ndërmarrje, është ardhur deri në përfundim që duhet paraprakisht të bëhet dhe krositja. Ne momentalisht nuk kemi duke bërë largimin e drojnjeve dhe bimeve dekorative pa një planifikim të qartë. Mas pari, drejtoria parqeve, përmes bashkësive lokale, po ashtu edhe kërkesave të qytetarëve të Prishtinës, dalin teren, bashkëpunim me ndërmarrjen e hortikulturës, veprojnë si pas planifikimeve të cilat bëhen... Rastin konkret, e keni parë pema cila ka qenë dhe në e spjego pak? Është ka qenë prunë private dhe fidonje së rezultatit të reshra dhe së rezultatit e erat e forta ka ardhër dhe të ramja. Ska qenë këto... erat ka qenë forta, por pema shumë e dokta, po... Ne duhet të pranojmë, se me vite, si dhe mos, këto 20 vite dhe funit, në të kërë rrugët që janë brendi qytetit e Prishtinës, shumë punë kryen infrastrukturë nga kompanitë të cilat marrin leje, si dhe mos kompanitë të cilat dorin sistemi elektrifikimit, apo sistemin të domën energetikës, dhe gjatë punëve të tyre, i dëmtojnë sistemi rënjor, ne duhet të pranojmë. Po duhet të pranojmë edhe ato se ne jemi të shumë të vedeshëm se ekspertë tonë nga komuna dhe nga hortikultura gjatë vizitave në teren vrejnë që shumë banorë, aty ku jetojnë apo që kanë objektet afariste, i dëmtojnë fidonet, ndoshta edhe pas qëllimshëm dhe momentet caktuara së rezultati këtyre të era, apo së rezultati kohës, moshës edhe... Apo si e daloni kur një pemë është gati sa nuk është rëzuar? Apo është krejt e pa mundur me e panë se cilën edhe në prona publike edhe private? A besoni që qytetarët fillimisht vetëm juve duhet ju thrasin që ju të bëni kontrolat e nevojshme dhe pastaj bashkëpunim me nëse rasta ta bëni kërkes në drejturi të parqeve ju pastaj të bëni krasitjen ose të aprini tërsisht pëmën? Kemi tri loj kërkesash. Kërkesat në qenë në prona komunale, kur drejtoria parqeve me kohë për një vit planifikon kur do të bëhet krositja, në qoftë se ka një parasitje do një patogjeni insektive, bëhet dezinfektimi. Gjatë krositjes ne dhojmë edhe formën dhe pastaj ato gjithë ato rrema që mbesin pastaj ne pregaditëm dërgojmë në Butëft ku këto ditë planifikohet të krijohet qendra e kompostimit. Mirë po kemi edhe raste kërkesat lloj dytë ku janë pronave private. Tek pronat private për mes drejturisë e porqeve, për cilën e hortikulturë, punëtor profesional të kësaj ndërmarje, dalin e teren, dhe ne kërkojmë që në këto raste, pronari tokës, duhet të paraqiten e hortikulturë dhe të lidhë kontratë operative, sepse hortikultura posedon një vendim të bordit të drejtorve, kur punë të kontraktuese lejohen. Është që memoria, kur realisht, ne kemi të drejtë të bëjmë krositën, po jo largimin, por krositën, dhonin e formë dhe masa tjera të cilat është nevojshme. Dhe rasteve tjera, kur pronat jenë në shfrytëzim, komunia ka dhonë në shfrytëzim, dhe ato prona më interesu i shfrytëzim operatori tjetër, këtë rast mund me qenë për shembull universiteti, shkollat mes me institucionet parashkollore, qendra mjekësive familjare. Në këto raste, ne kemi konsiderat dhe kërkesat vinë nga një drejturi përkatëse. Për shembull, kërkesat që vinë nga qendra mjekësive familjare, vinë nga drejturia shëndetësisë të drejturia parqeve. Në rastet që vinë,
kërkesa tjera, për shembull kemi raste kur si rasti sot i mëngjesit, kur dje nga ajrat e forta një bim dekorative lloj pish e thot, është rrëzuar, ai ka qenë në prunën e stacionit policisë, gjithsesi Ministrisë Punën e Brendshme. Dhe momentin që ka orë kërkesa të drejturia porçeve është orientuar në hortikulturë, sot mëngjes ne kemi larguar. Do më thonë, varësisht pe kërkesa dhe lojt të prunës, ju bëni ndërhyrjet. Ne edhe ndërhyme. Drejtoresh, a mund është lutëm e nga të regu se për rastin konkret, për rastin në Pejtal, a keni pas, a keni evidentuar që a ka pas kërkes në Komunë të Prishtinës, në drejtorinë e porçeve për me e largu këtë pemë? Për rastin në fjallë, në drejtorinë e porçeve, prej lagjës pejton, na kanë ardhur tri kërkesa. Faktikisht, njëra kërkesë është e banorit të lagjës pejton, e cila ka ardhur në muajin shkurt. Ne kemi deleguar këtë kërkesë të grupi menaxhues dhe ekspertët e hortikulturës, dhe është bërë, ka qenë fjalla për një krahasitje. Ndërsa rasti i dytë ka ardhur nga një pronare e biznesit në Pejton, e cila ka kërkuar krahasitjen e pemës se po i pengon në biznesin. Grupi menaxhues kanë dalë në teren, por kjo ka ndodhur me 31 mars dhe ne kishim kërkesa të shumta. Se shumica prej kërkesave të cilat kanë ardhur, vetëm gjatë muajit shkurt nuk kanë mundur të realizohen dhe në më mungesës së stafit, edhe çështjeve tjera, apo jo? Po. Edhe ato lihen se zakonisht krahasitja bëhet vetëm në sezonën e pranverës dhe vjeshtës, dhe ato kërkesa pastaj lihen për vjesht. Për rastin në fjalë asnjëherë nuk kemi marrur kërkesë. Dhe si e tillë ju s'keni mund të ndërhyni apo jo? Jo. Duke ditur, desha ta plotësoj pak zotin Isa Krakovica, se plepi në fjallë njëhet për trungun e ti poroz që ka, dhe nuk është shumë dru i përshtatshëm për zonat urbane. Zakonisht, druri i plepit është vendosur në pejsaje rurale për ndarje të prunave, tokave, por në zonat urbane, për shkak të rritjes së tij të shpejtë për afro 2 metra në vit, dhe mirëmbajtja duhet të jetë e vazhdueshme për këtë lloj dhe nuk është i përshtatshëm për qytet. Në pamjen fizike të drurit nuk ka pasur asnjë të qarë. Shkak irëzimit të tij kanë qenë era, edhe që e cekët jo nuk ka qena që fort, po i ka pas rënjët e kalbura. Pas inspektimit të ti, nga ekipi profesional, është parë se shkaku ka qenë të rënjët. Të rënjët, edhe pse në dukje ka qenë i vegetum me gjethe, dhe në asë një ndryshim morfologjik në pamjen fizike të ti në kore të drurit, si duket, kur është punuar, biznesi kanë dëmtuar rënjën e tij dhe kjo gradualisht ka ardhur deri te kalbja. Që i vjen ujrat me përbërës kimikat të ndryshëm e besojmë dhe ka ndikuar që kjo të ndodhë kërë rast i tillë. Gjatë javës se kemi parë drejtoresh që hortikultura ka filluar, besoj që është punë rutinore, ose nuk e di nëse është ndikuar nga rasti fundit që plepat janë krasitur, dhe disa janë prerë, unë kam qenë, kam ba kronik për rastin në parkun e qytetit, aty hortikultura ka krasitur dhe ka prerë pemët. Drejtore, isha mund është më nga të regu, kështë kjo punë rutinore, apo keni kërkuar ju nga hortikultura veç mas të bëjë këtë punë? Procesi krasitjes e cika dhe më herë, që bëhet vetëm dy herë, do me thonë në sezonën e pranverës dhe vjeshtës. Mirë po të raset emergjente, ky proces vazhdon gjatë tër vitit. Kemi një përgjegje të qytetarve që vetëm tash po ndërmarin hapa, por kjo nuk është e vërtet. Tash nuk është vërtetur më herët, vëmendja mediale nuk ka qenë. Procesi krahasitjes vazhdon të raset emergjente gjatë gjithë kohës. Këtë javë e dim ne jemi përballuar me një motë jo të mirë, të ligë. Kjo nuk është dukuri që ndodhë në vendin tonë, ndodhë dhe në vendet e huja. Para një muaj, Gjermania ka pësuar një motë të ligë me që rast ka pasur humbje të jetës. Ne nuk jemi për prerjen dhe eliminimin e dronjeve, të cilët
janë në proces të vegetacionit dhe të cilët janë të shëndosh. Ekipi menaxhua së bashku me ekspertët e hortikulturës janë vazhdimisht në teren të cilët e bëjnë inspektimin e drunjeve, ndërsa procesi i krasitjes dhe eliminimit të tyre është varsisht prej periudhave të krasitjes dhe varsisht kur është identifikuar, është një farave e cila si shkon si pas lagjeve, si pas rrugve, nuk bëhet në mënyrë ad hoc. Ajo analizohet fillimisht prej ekspertëve, shqyrtohet dhe konstatohet nëse ai dru mund të pritet apo duhet krasitur. Nëse duhet vetëm krasitur, pritet sezona, por nëse duhet eliminuar, se është rast emergjent, atëherë ata veprojnë edhe në sezona të tjera. Zotri Rakovica, unë adit ju pash që nga treguat në fakt që ju gjatë gjithë kose bëni e krasitjen, a mund nga tregoni se në cilat lagjit të krye qytetit e keni bërë krasitjen dhe ku keni prerë pëmpë të tila? Dekorative që janë të gjata shumë dhe ndoshta mund t'jene edhe të rrezikshme. Po, gjatë sezonës dëmërore, drejtoria e porçeve, hortikultura dhe drejtoria e shërbimeve publike, gjithsesi komisioni mbikëqyrës së kontratës, që është në mes Komunës Prishtinës dhe hortikulturës, kanë përpiluar projektin dhe në fund, ky projekt ka filluar në fillim pranverës, në rritjen e temperaturave, në rrugën Agim Ramadani, po? Në sheshen, tri sheshet, sheshen në Skënderbeu, në Natërezë dhe në sheshen Zahir Pajaziti, po dhe kemi vazhduar me krasitjen, vazhdimisht si pas kërkesave dhe të ordra nga tereni, dhe drejtuar në komunë, dhe këto krasitje janë të zakonshme, mirë po këtë vit, ma shumë ka pos, sepse këtë vit është vërtet si ka një vizion tjetër për mirëmbajtjen, ngritjen e sipërfaqeve gjelbruese, sepse në rrugën Marrën Feza në asnjëherë s'kena punu me parë, e rrugë s'ka pas asnjëherë, asnjë metër katër të provojë gjelbruese. Drejtoria e porçeve me kohë ka përgatitur një projekt, i cili projekt pasi ka kaluar fazën teknike, ne kemi arritur të finalizojmë edhe me vendosjen e dhëut aluvial, fidonave të ordra nga drejtoria e porçeve, luleve nga prodhimtaria e lulishtës hortikultura dhe në fund është finalizuar i projekt. Domethënë, krahas rikultivimit të sipërfaqeve gjelbruese, mbjellës e fidonave, rikultivimit të sipërfaqeve brenda qytetit apo në periferi qytetit Prishtinës, ne kemi vazhduar edhe me krasitjen, dhonin e forme se bimjë në zakonqme. Drejtoresh, a mund të shtu të më nga tregu se ku në cilat zona do të bëhet krasitja dhe prirja e këtyre pëmve? Thame dhe njëherë na ende kemi kërkesat të krasitjes të cilat vazhdojnë nga muaji prill kur e kemi bë edhe mbylljen për shkak të vegetacionit të këto krasitje do të fillojnë në muajin tetor, në vjesht. Deri tani vetëm rastet emergjente do të mirën parasysh. Qoftë në formë të kërkesave, qoftë në mënyrë të inspektimit të ekipit menaxhues dhe ekspertëve nga hortikultura. A mund të lutem drejtore më na tregu se cilat zona tash po janë shtuar me fidan të ri, me lule të reja në kryeqytet. Zotri Rakovica na tregoj se tash e kanë edhe një zonë shtesë, Marrën Feza, lagja Matini, aty duhet të mirëmban fidanet të ujitë, lulet, të cilat janë mbjellë. Na thua një fillimisht se në cilat zona pastaj do t'a pyesin Zotin Rakovica se ka nevoj për punëtor dhe si po ja del. E kemi edhe një shtesë, një zonë shtesë për mirëmbajtje. Këtë vit kemi filluar me regulimin e ishujve për gjatë rrugës Marrën Feza. Në plan e kemi edhe mbjelljen të shkolla Pavarësia, si dhe krijimin kemi identifiku një zonë, një sipërfaqe të degraduare cila ndodhet në mes të banisave të VG-s dhe standardit. Dhe kjo për të rruga B për gjithë qytetarët? Po, që e ka pjesën e Matit. Po, qytetarët se për me rrugë, me zi për jashtëllojnë, me emra, me... Dhe tash për atë zonë kemi bo projektin, koncept projektin fillimisht, tani projekti më është në fazën përfundimtare dhe pritet këto ditë të tenderohet dhe së shpejti të filloj realizimi ati parku. Park të ri? Park të ri. Puntorët e njëjtë, numri puntorëve njëjtë. Zotri Rakovica, nga trego. Dhe shtë të vazhdoj me këtë rrëth punëve të reja në rekultivimës të faqeve gjelbruse, edhe në rrugën të Tiranë atë, të ishtë të stacionit trenit, kemi filluar në bjellën e fidanëve, të ashtë drejtëruja shërbimi publike është duke kryet dhe punë të veta,
Ne po ashtu kemi filluar disa pjesë tjera, për shembull rrugën Leona Redina janë tu mbjell lulet me lloje të reja, pastaj te kopshti i stacionit policisë qendra. Domthon, qëllimi i drejtorisë sportive, hortikulturës dhe vizionit kryetorit është që çdo pjesë, çdo oaz brendi qytetit të Prishtinës të punohet. A është 2 metra katror, a është 5 metra katror, me rëndësi është që të fillohet nga qendra dhe të vazhdohet pastaj edhe në fshatra, sepse në planifikim të tonë përbashkët e kemi të ndihmojmë edhe qendrat mjekësive familjare me mbjelljen e luleve dhe rikultivimin e çdo kopshti në qendrat mjekësive familjare. Po ashtu do të vazhdohet edhe në bashkitë lokale. Sot kemi filluar po ashtu në rregullimin e kopshteve të vorrezave të dëshmorëve. Me qenë se jena para ditës lirimit të Prishtinës, ne kemi filluar dhe të përfundojnë deri me 19-ën dhe gjithçka që ka është në planifikim drejtorisë së porçeve, hortikultura bashkërisht punëtorët do të mundohemi të kryejmë obligimet tona. Zotri Rakovica, punëtorët, zona e drejtoresh apo na tregon që tash në bashkëpunim me kryetarin është marrë seriozisht, do të shtohet një park i ri, do të shtohen hapësira gjelbruese, hapësirat publike do duhet të mirëmbahen. Punëtorët? Po. Sa i përket punëtorëve, ndërmarrja e hortikultura, sikur se vitin e kaluar edhe këtë vit kemi 1.500 lira në buxhetin për mirëmbajtjen dhe ngritjen e sprovocjeve gjelbruese dhe duhet të kemi kujdes në rritjen e buxhetit, po edhe në aktivizimin sa më të shumë të punëtorëve. Normalisht se hortikultura ka nevojë që të ketë punëtor shtesë profesional, sepse me ardhin e fidanëve të reja, me ngritjen e sprovocjeve të reja gjelbruese, është e dëshirueshme, po ashtu edhe të ketë një sofistikim brenda administratës me punëtor profesional të kësaj lëmije, ne këtë pranojmë. Dhe bashkërisht me drejtorinë e porçeve, ne do të mundohemi që në rend të parë në modernizimin e mekanizimit, të cili mekanizim vjen nga Komuna e Prishtinës, edhe krahas kësaj, edhe në qoftë se ka nevojë në fund, edhe ka buxhet, atëherë kemi mundësi me punëtor, po edhe ato do të jenë sezonale. A mundeni ju lutem na tregu se çfarë po ndodh me disa nga fidanët në kryeqytet të cilët janë tar? Kanë qenë rënjët e tilla, kemi vërë rastin në lagjën Ulpiana, një kemi këtu tek rrethi i madh për gjithë qytetarë. Çfarë po ndodh? Kanë qenë rënjët e tilla, nuk janë mirëmbajt? Cilar? Në të kaluarën përpos drejtorisë së porçeve, cila faktikisht na ka furnizuar me fidone, kemi pas disa organizata jo qeveritare, pastaj donatorë të ndryshëm. Kemi pas raste që nuk janë shkuar edhe përmes hortikulturës, që të mbas vitin e kaluar, por edhe 2019-ën dhe ne nuk e majë përgjësi për atë qështje. Kemi pas në rrugën B, kemi pas në rrugën Ulpian, edhe në falë dhe në Ulpian, kemi pas edhe për balë posës, dhe ne faktikisht nuk kena pas mbjellin e tyre fidone. Po, a u dashtë mi mirë mbajtë? Kush u dashtë mi mirë mbajtë? Do të theksuar se fidanet janë drojt, janë zhvillohen, do me thonë janë të gjalla. Zakonisht që një dru të jeti shëndetshëm duon edhe kushtet e tokës të jenë të mira. Ti përshtatin ati loja, ambientit. Po. Fillimisht tokës, duhet ditur që edhe disa droj nuk janë krejt përshtatshëm për Prishtinën, kërkohen veçori dhe specifika të drurit që është i përshtatshëm për klimën tonë, sepse mund të ndodhë së shpesh dronjet ose sulmohen prej insekteve, ose edhe mund prej viruseve të ndryshme parazitve të cilët ose nuk ju përshtatët toka dhe sipas statistikave 20% e dronjëve të mbjellur nuk zhvillohen më tutje. Që do të thotë kjo është raste të tilla kemi këto. Po, kemi raste të tilla, kjo është normale, përpas asaj që ka ndodhur në shkallët e Arbëris, ku kanë qenë të gjitha të thara, si pasoj, si duket që nuk kanë qenë vetë lojë i fidonit, nuk ka qenë i mirë dhe nuk është përshtat për atok. Ne kemi ndërmar, ne kemi ndërmar hapa konkret në këtë drejtim, para një jave kemi bërë edhe gjelbrimin për edhe shkallëve të Dragodonit, trajtimin edhe si përfaqeve, por kemi mbjell rreth 150 druj rreth shkallëve me një marveshje së bashku me zyrën e BE-s. Gjë që i ka dhënë tjetër pamje... E këto tjerat në Ulpian, qëfar do ndodhë? Bashku me sistemin ujitjes, se ta shpëtonë që jenë mbjell, ta shdërë fidon e ka sistemin ujitjes pik-pik. Dhe i bjen që do të... Ato të vjetra do të
të hiqen. Jo, ato që tha drejtoresha do të më pas qort. Tani momentalisht nuk po mbillen vetëm fidone. Para mbillës fidonet po bëhet planifikimi, bëhet projekti. Duhet shqiptohet cili lloj, çfarë perimetri duhet të ketë, çfarë jetgjatësie po vjen fidoni, cilën lloj tokë po mbillen, cilën largësi mbetore është. Edhe o sistem të ujitjes. Nëse nuk i afrojmë kushtet agroekologjike në bime, në atë pjesë, na nuk po mbillen fare. Sepse kemi disa vende ku nuk ka mundësi ujitje soj. Dhe është dita mirë është me lënë borin. Drejtore, kam edhe një pyetje të fundit. Ka pas disa raste ku kanë qenë disa kafeni në parqe, në parkun e qytetit dhe a mundesh më na tregosh edhe në tok bashkë, në këto dyja më së shumti. Çfarë do ndodh me to? Për ato janë larguar, mos do të ketë aty. Jo. Nëse ndonjëherë planifikohet dhënia e pëlqimit për shfrytëzimin e këtyre hapësirave, atëherë do të bëhet grupi punues i cili do të shqyrtoj dhe do të formojë një rregullore mbas të cilit atëherë do t'u jepet pëlqimi. Këtë sezon po shpresojmë, kjo sezon vetëm ka nisur, por jemi në shqyrtim të këtij problemi. Zonja Aqeta, ju faleminderit shumë për kohën që gjetët që të vini sonë në studio. Zotri Rakovica, ju faleminderit shumë që jeni gjithmonë të gashëm, na jepni gjithmonë të na sqaroni se çfarë po ndodh me këto hapësira të gjelbëruese në kryeqytet. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tani miq të dashur, unë juftoj të ndiqni një kronik tjetër. Këto lokale kanë marrë një pamje krejtësisht të re, e njohur si qendra e vjetër zejtare, tashmë ka dyqane të reja në lagjën e Muaxherëve. Janë 38 sosh që janë renovuar nga ndërmarrja publike banesore dhe janë pothuajse të përfunduara. Por jo të gjithë janë të kënaqur me intervenimin. Kështu duken për nga brenda lokalet e renovuara që janë bërë nga ndërmarrja publike banesore. Qira gjinje që ishin këtu e që ne biseduam në telefon me disa prej tyre, nuk deshen që të prononcoheshin para kamerës, por treguan se këtë veprimtari në këto lokale e ushtrojnë tashe më shumë se 40 vite disa prej tyre. Ata janë të kënaqur me renovimin që ju bë lokaleve dhe me kushtet e punës që do t'i kenë, por nuk janë shumë të kënaqur me periudhën që zgjatën punimet në këto lokale. Ata thonë se ka shumë muaj që kanë mbetur të papunë dhe se nuk kanë akoma një datë të caktuar se kur do të kthehen dhe të zhvillojnë veprimtarinë e tyre në këtë vend të ri. Në ndërmarrjen publike banisore thonë se asgjë nuk do të ndryshojë dhe se zejtarët e vjetër do të kthehen shpejt në vendet e punës. As çmimi për metër katror nuk do të ndryshojë. Qiramarrës, të cilët kanë qenë me qira para se me fillu renovimi lokaleve, do të kthehen. Gjithë ata qiramarrës, të cilët i kanë normalisht obligimet e përmbushura ndaj NPB-s, do të pagesën e qiros në të kalume, do të kthehen gjithë në lokalit cilat i kanë pas veprimtarit e tyre para proke, para fillimit të renovimit lokale. Pagesa do të jetë e njëjtë, do të vazhdoj të jetë e njëjtë, sigur se para renovimit të lokaleve. Qëllimi i renovimit ose këti projekti në tansi është tonë që për shkak që aty është ndërtimi përkëshëm dhe është para 40 vite, që kanë fillu në veprimtarit afariste, bizneset vokla, kryesisht zejtar, edhe mi mundcu që me operu në kushte matë bëllitshme, është ndërmarë kjo prej. Në PB në këto lokale ka investuar shumën prej 200.000 euro. Askush nga zejtarët nuk do të ketë leje që të prek brenda lokaleve të reguluara. Nuk do të lejohen intervenime të tjera prej qiramarrëve si që ka ndodhë në të kaliumën, ku ka pos anekse shtesë, ku ka ndodhë edhe në parcelën e fakultetit të arkitekturës. Me përfundimin e këti projekte, me rikëthimin e qiramarrëve cilë kanë qenë para renovimit të lokaleve, nuk do të lejohet shtimi ose shtesa tjera, anekse tjera, cilat janë bënë të kaliume. Këto lokale pritet që të lëshohen për punë deri në fund të qershorit, pasi ekipet janë duke përfunduar punët e fundit me ujësjellësin dhe kecin për të përfunduar komplet si projekt. Të nderuar miq të emisionit Ju Flet Prishtina, kaq kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Mos harroni se neve mund na gjeni në YouTube duke kërkuar Ju Flet Prishtina. Me këtë emër na gjeni edhe në Facebook si dhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.